Apple Farm ndodhet në fshatin Mollej, pranë Korçës, që prej vitit 2017. Nevoja për inovacion dhe teknologji të reja në prodhimin dhe magazinimin e produkteve vjon të rritet ndjeshëm. Ndaj dhe gjatë periudhës së pandemisë, biznesi u përball me vështirësi duke qenë se këto teknologji janë të panjohura apo të vështira për t'u gjetur në tregun shqiptar, dhe kjo rriti nevojën për investime të mëtejshme. Patyshim që pandemia në biznesin tonë ndikoi negativisht. Për arsye sepse ne ishim në periudhë pune, ku në sajt të masave që mori qeveria për bllokimin e gjithë lëvizjeve dhe në fjalë bllokimin e aktivitetit të njerëzve, ku morën masat e bllokimit të rrugëve dhe lëvizjeve të njerëzve në mënyrë të lirë. Në atë kohë ne ishim në proces të aktiviteti me fjalë intensiv, ku ishim në sajt për përgatitjet e shërbimeve që i bënë në periudhën atë pranverës, më fjallë në fermë, ku bëjmë trajtimet, klerimet, krasitjet e ndryshme. Dhe patëm probleme dhe për fuqi punëtore në atë aspekt, sepse duke ditur që masat kufizuese që në ndikoj negativisht në këtë aspekt, dhe në gjithi pa pregatitur. Dhe për këtë arsye dhe cilësia dhe prodhimi ishte kufizuar. Dhe të ardhur në fermë dhe të mirë që jenë të reduktuara. Me fjallë projekti Consoles, në 19-të ndikovi me ngritjen e kapaciteteve tona në aspektin e planifikimit buxhetor, trajnimet e ndryshme që në këtë aspektu bën nga projekti për të ngritur ne nivellet si vëpromin ne në aktivitetin e fermës. Pa dyshim që neve kemi aplikuar, sepse në thirin që e parë që bëri konsol në 19-të, ne aplikuam dhe fituam në dy raundet, me fjallë uvizionën si fitus, dhe të shimë në fazën e raundit final, ku kemi përgjitur projekte tona në përmisim dhe teknologjisë në prodhim e frutave. Për njësaj përket,